Si Mira emigrant, Luisi u largua nga Guatemala me djalin e tij adoleshent në maj 2018 për të shpëtuar bandave vendase, duke ecur më shumë se 2000 km drejt kufirit SHBA Meksik. Hasëm në oficer të patrullës kufitare që na morën mua dhe djalin. Ata më thanë se djali duhet të ndajë nga unë sepse po më dërgonin në paraburgim, thot ai. Luis nuk është emri i tij i vërtet dhe zëri i Amerikës ra dakord të mbrojë identitetin e tij. Zyrtarët më thanë, nuk mund të kërkosh asgjë. Nëse bëm pyetje, ne do të paraqesim më shumë akuza kundër teje. Luisi dhe djali i tij arritën në një kohë kur administrata e ish-presidentit Donald Trump kishte deklaruar një politikë të tolerancës zero për emigrantët që kapen duke kaluar kufirin ilegalisht. Djali i Luisit i u bashkua mirë fëmijëve të tjerë emigrant, disa thjesht fëmijë të vegjël, të mbajtur në mjedise të veçuara. Unë nuk dua që fëmijët u merren prindërve, por kur ndiqen penalisht prindrit për hyrje të palishme, gjë që duhet të ndodhë, fëmijët duhet të largohen, thoshte në qershor 2018 ish presidenti Trump. Ishte tortur ajo që na bën, thot Luisi. Luisi u deportua në Guatemala. Djali i tij qëndroi në paraburgim derisa një i afërm që jetonte në Shtetet e Bashkuara u bë kujdestar i tij. Sot qindra fëmijë emigrant mbeten të ndarë nga prindrit e tyre. Një situatë që presidenti Joe Biden ka premtuar të ndrejsh. Ne do të punojmë për të zhbërë turpin moral dhe kombëtar të administratës së mëparshme, që fjalë për fjalë, jo në mënyrë figurative, i shkuli me forcë fëmijët nga krahët e familjeve të tyre, nënave dhe baballarëve të tyre në kufi, tha presidenti Biden. Administrata e presidentit Biden krijoi një grup pune për ribashkimin e familjeve. Por gjetja e prindërve të deportuar është një detyrë sfiduese, thot një avokat amerikan që lufton për të bashkuar familjet. Kërkojmë që administrata e presidentit Biden të bëjë disa gjëra shumë specifike. E para është të na ndihmojë të gjejmë 500 familje të mbetura, dhe kjo do të thotë të na jepni çfarëdo informacioni kontakti që ata kanë. E dyta është që administrata e presidentit Biden të lejojë prindërit të kthehen në Shtetet e Bashkuara për të ribashkuar me fëmijët e tyre. Disa nga ata fëmijë janë të vegjël dhe kanë qenë larg prindërve të tyre tashmë prej vitesh, thot Lee Gallant nga Unioni Amerikan i Lirive Civile. Zgjidhja përfundimtare, sipas juristëve për çështjet e emigracionit, është dhënia e statusit ligjor në mënyrë që familjet e ribashkuara të qëndrojnë në Shtetet e Bashkuara. Administrata e presidentit Biden thot se është e hapur ndaj kësaj ideje. If in fact they seek to reunite here in the United States. Nëse në fakt ata kërkojnë të ribashkohen këtu në Shtetet e Bashkuara, ne do të shqyrtojmë rrugët e ligjshme që ata të qëndrojnë në Shtetet e Bashkuara, tha sekretari Mayorkas. Ndërkohë, puna për gjetjen e prindërve të dëbuar vazhdon me ndihmën e organizatave jo fitimpruese që rrëmojnë në zona të thella në të gjithë Amerikën Qendrore. Muchas veces obtenemos más. Shumë herë marrim më shumë informacion nga të dhënat e njerëzve këtu në Guatemala përmes certifikatave të lindjes dhe mund të shohim se nga vin prindërit. Në raste të tjera duhet të shkojmë te drejtuesit në komunitet dhe të përpiqemi të pyesim nëse ata njohin një person të caktuar, thot Haroldo Palacio, jurist në Guatemala me organizatën Drejtësia në Lëvizje. Më shumë se 5000 familje u ndan në kufirin SHBA Meksik. Prindrit e 105 fëmijëve u gjetën në muajin shkurt. Luisi dhe djali i tij u ribashkuan në Shtetet e Bashkuara, por kërkimi vazhdon për prindit rreth 500 fëmijëve.